Fizika dhe kimia janë degët më problematike që rrezikojnë mbylljen në Universitetin e Shkencave të Natyrës. Vetëm 10 student janë regjistruar për fizik. Arsyeja kryesore është që ata nuk e ndjejnë, besoj që të investohen për të bën për fizikan që është një investim shumë i madh, nuk e ndjejnë që shoqëria shqiptare mund t'ia kthejë mbrapsht. Është e vështirë të gjejnë vende pune. Pedagogu Ardiani Sufi thekson se qeveria duhet të ndryshojë vizionin për arsimin. Është cunguar shumë interesi, i cili është një problem shoqëror, nuk është më duhet të kuptojë dhe qeveria, nuk është më thjesht problem universitetesh, është problem i jo komoditetit të jetës në Shqipëri. Duke mos pasur një mundësi punësimi të sigurt në Shqipëri, të rinjt mendojnë se zgjidhja e vetme është emigrimi. Me shumë mundësi jashtë, pasi edhe skena shumë mundësi për të vazhdu diçka ose për të punën që e dumne. Kjo shkolla që do mbarojmë ne vlerësot më shumë jashtë shtetit. Para se të vija këtu, kisha menduar edhe për të shkuar jashtë, por edhe në ana morale nuk isha akoma gati. Por që nuk më ka ikur akoma në mendje, mund të shkoj edhe jashtë. Po në qoftë se kushtet do jenë që janë këto aktuale, patjetër që nuk kemi shpëtim tjetër përveç se të shkojmë dhe të edukohemi jashtë dhe të japim kontributin tonë atje. Momentalisht në mendje kam Gjermaninë. Në raundin e dytë janë regjistruar rreth 4.000 maturant nga 6.000 që aplikuan. Maturantët kanë edhe një mundësi të fundit për të zgjedhur në një nga programet e studimit në raundin e tretë.